Ja, ku jemi rikthyer këtu pra në ditë pas dite, kam mbritur në tavolinën ton Edlira Durmishaj, psikologe, përshëndetje, mirë se na erdhe. Kënaqësi një herë që na erdhe për të folur për një ditë kaq interesante, siç është siç është dita ndërkombëtare e Shamis, një ditë e cila në fakt për të shumë njerëz, për ata që nuk janë drejt për drejt të interesuar, mund të kalojë si një ditë e zakonshme, por për njerëz të cilët kanë një lloj ndjesie personale, kanë një lloj qasje me fen myslimane, patjetër që duhet të ketë domethënien e saj dhe duhet të ketë atë veçantinë. Në fakt, ka që në datën një shkurt, dita ndërkombëtare e Shamis, dhe është një temë që ka përgatitur pikërisht Klajt Gorica, do me thënë, nuk kanë qënë të pak të raste, tur kemi dëgjuar apo lexuar për raste për jashtime e shvetën për shkak të Shamis, do me thënë, që nga vëndet të ndryshme të botës, nga shkolla shumë të famshme, por deri dhe në Shqipëri ka pasur momente që janë bërë diskutime dhe debate. Mirë po, në fakt, pse është e rëndësishme të paturit një ditë të veçantë për Shamin? Çfarë simbolizon ajo? Së pari, edhe një faleminderit për ftesën. Dita në nderë të Shamis, në fakt nuk është një ditë e cila simbolizon, sepse mënyra se si ushtrua pyetja është e rëndësishme të ketë një përgjigje të duhur. Shikoj, them kështu. Ne kemi ditë për kafshët, për ambientin, ditë për ujin, ditë për tokën, ditë për ne kemi shumë ditë të tilla që kujdesemi për këto dhe kemi kur fjalë. Ditëve të këtyr, të tilla është që të ndërgjegjson, të japim ca mesazhe më shumë në mënyrë të solidarizuar. Këtë ka për qëllim dhe dita ndërkombëtare. Në fakt dita do duhet cilësoj kundër diskriminimit grave dhe vajzave. Eksakt, pra të kuptoj ta ndajm. Jo thjesht dita e Shamis, po është një ditë mode apo një festë, është një festë. Ne kemi përgatitur dhe një insert i cili na fut më shumë sepse kjo ditë që në 2013 ka filluar të që në 2013 është pra diçka e viteve të fundit, po 19 vjet. Futemi në insert dhe pas. Mikrofonin ty, ndërkohë që ndjekim e rregulluam të gjitha, ndonjë me insertin. Ta fillojmë prapë aty ku e lam një herë. Pse duhet një ditë për Shamin? Duhet ndajmë për publikun, edhe për të gjithë net pranishmit, po me qënë se jemi këtu për dënë mesajët dhe për ta kuptuar. Spari, kur flasim për Shamin, duhet ndajmë dy kontekste. Brënda komunitetit, për Shamin flitet ndoshta shumë ditë vitit, me sigurisë, pëse është një urdres fetare, e cilë ka nevoj për të kuptuar drejtë. Nga gratë, nga vajzat, por edhe nga familjarët të tjerë. Për të kuptuar pikërisht atë gjën që elaborohet shpesh që a janë të frustruara këto gratë, madje fushata aktiviti ka pasur pikërisht si një hashtag shumë të fort dressed not oppressed, pra të veshura, por jo të nënshtruara, është një veshje dhe asgjë më shumë. Por në kontekstin fetar, kjo është një veshje që bëhet për adhurim. Dhe adhurimi i atribohet vetëm Zotit. Nëse dikush e bën se le babi, se le bashorti, se le vllai, këto janë konotacione kulturore, tradita, fanatizma që nuk kanë lidhje me fenë. Dhe duhet theksuar kjo pjesë. Sa i përket kontekstit të dytë, i cili është jashtë komunitetit besimtarve praktikant, është pikërisht kjo faza e ndërgjegjësimit. Pastaj edhe për mua ndërgjegjësimi është i lidhur ngushtë me zhvillimin, me rritjen kulturore, me rritjen arsimore të nivelit një shoqërie. Ne na duhet të ndërgjegjësojmë edhe besimtarët se si ta kuptojnë drejt fenë, duhet të ndërgjegjësojmë dhe midis palëve të ndryshme të shoqërisë. Sa më shumë dialog do të ketë, aq më shumë mirëkuptim do të ketë, aq më shumë paqe mes njëri tjetrit do të ketë. Në këtë kontekst, kjo ditë për Shamin shërben pikërisht për të bërë një apel, për të bërë një thirrje, që këto gra dhe këto vajza janë njësoj si të gjitha ato gra dhe vajzat e tjera. Nëse ndonjëra nga gratë dhe vajzat ka marrë një hap i cili mund t'i ketë dhe t'i ketë kushtuar në jetën e vetë, gjithashtu duhet kuptuar fakti që të shkosh kundër rrymës nga njëherë është shumë sfiduese dhe se cila nga këtu ka marrë përgjegjësinë. Themelusja e kësaj nisme në fakt në Azmahan, e cila është 2013, duhet të theksuar kjo pjesë dhe mendoj që për kontekstin shqiptar është e rëndësishme. Vajzën, zonja në fjalë është me nështetësi nga Bangladeshi, të jetë do me thënë Bangladesha se me nështetësi amerikane. Duhet kuptuar që një kulturë si ajo e Amerikës, ku nacionalitetet ndryshme mund të përbëjnë edhe vështirësi operacionale në përditshmërinë e tyre, identiteti fetar mund të jetë një problem i shtuar në kultura që mund të ketë detencione. Ndërkohë që për rastin shqiptar, kjo detencion nuk ekziston, sepse vajzat e gratë e mbuluara në Shqipëri janë shqiptare, autoktone, vendase nuk janë të ardhura, nuk janë
refugjate, po themi, që kanë... Po, që të dikuara nga kulturat të tjera. Kjo ditë të quet një ditë veçantë. Problemi shqiptar, unë do të quaj kështu problemi shqiptar, nëse më lejohet. Të lejohet, sepse edhe psikologe dhe duhet të bësh një lloj analize më të drejtë. Unë jam nga ato raste të cilat e quaj veten, po themi, nga ato të brezeve të fillimit që e kemi bërë të lloj zgjedhje. Unë vetë jam mbuluar në 2000-shin dhe atë vit unë jam bërë ashtu nga gjimnazi për shkak të Shamis, nuk lodhen duke e thënë, dorë ata që mund ta kenë dëgjuar thon prap kjo me këtë historinë, por është një histori që në fakt ti ke qenë nga ato vajza pra nga ato tituj që ne kemi lexuar që shikon se ato tituj dhe madje un kam lexuar tituj të çuditshëm për veten time që çfarë kam lexuar, gjëra që s'kan të bëjnë fare. Në këtë sens do të them që nganjëherë media po besoi atëherë sepse gjërat kanë ardhur duke u rregulluar për mirë. Për shkak të dialogut të komunikimit, unë jam dakord të them që gjërat që ne nuk i njohim mund të shikojmë të stigmatizuara, kështu është parë edhe shamir. Unë them pikërisht. Unë them që Islami kështu është parë shpesh herë stigmatizuar dhe akoma sot ka tendenca për ta parë të stigmatizuar, ndërkohë që në Shqipëri ne kemi një vlerë shumë të çmuar që është bashkëtesa fetare. Unë nuk do të them tolerancë fetare. Jo se dua të ndez diskutime dhe debate. Po do të ndezim një ditë se hodhe. Por unë e shikoj pak në një këndvështrim. Unë i thosha të dyja, sepse në Shqipëri po ta vëshre, ka bashkëtesë, por njerëzit edhe tolerojnë fen tjetër. Klajdi, po mirë, shikoj, unë kam një pyetje shumë naive. Ne i kundërshtojmë vajzat, ose më saktë i kufizojmë vajzat adoleshente për të shkuar në gjimnazi publike me shami, po them gjimnazi, nuk po them më herët. Sepse themi në një formë shablone, shkolla është laike, për ndërkohë që është po kjo sistem arsimor që të lartë nuk e bën më laike i bje? Pra në universitet nuk është më laike shkolla. Shkem pak të tema gjeshim, sepse Klajt, merë shënim të kanë të nërë tjetër, kur një gjithë bën për shtypje nga rektorit dhe diskutojnë në fund, sepse duhet të flasim për atë që është rëndësishme në lidhje me shami. Nuk lidhet me pjesën e laicitetit, këllë diskursi. Unë ngrej gjithmonë pikpyetjen, a është kjo një diskutim kulturor, apo është diskutim politik? Po nuk është e them të për të bërë sensacion dhe për të... Sepse në nivel kulturor, në nivel informal, me shoqërinë, me njerëzit, me fëmijët, ne jemi gjithë shumë okay. Asun s'kam probleme ju, as ju me mua. Kur vjen puna që gra dhe vajza të mbuluara duan që të hecin, kanë investuar në shkollë, jemi shumë okay, nësa kohë unë jam studente, në momentin që unë dua të integrohem aty ke... Të futesh në drejtori për shumë. Ka përsh nivele drejtuese. Këtu pas tashtë të bëtë laik. Nëjse. Sa unë të koja në banka, nuk është laik. Të kthehemi pak të shamia. Të i gjabi, sepse është më i rëndësishëm mesazhi që duam të japim tani. Ti the pak më parë, ti ke qenë një nga ata njerëz të cilët janë stigmatizuar më së shumti në fillimet e veta në shkollë. Megjithatë, je po i njëjti njëri që në vitin 2016 në një anketim në mos gabohem të bërë ke je etiketuar si një ndër të rinjt e vitit në Shqipëri. Pra, lufta jote dhe kërkesa jote që gjërat të ndryshonin, të paktën ka dhënë mesazhin e vet pozitiv. Ne jemi dhe një popull që reflektojmë në raport me mënyrën se si zgjedhim. Unë prandaj thashë që ne kemi një vlerë shumë të çmuar në popullin tonë, por duhet të theksuar që kjo vlerë që është bashkëtesa fetare apo harmonia fetare nuk mund të merret si një vlerë e cila a priori ne e kemi dhe tash ajtë rrim. Po e kemi, po e do të kultivuar, se e kishë ndoshta... Kjo nuk e nuk kupton faktin që shqiptarët janë po ashtu tolerant me shamin, pra. Apo bashkëtues, si të duash. E di si që kemi në... Unë një pa fund vajza, studente, sepse edhe jam përkushtuar gojak se kauze, kam punuar për të, të cilat, okej, ka qenë njëherë në nivelin arsimora i paragjykimi shumë i fort, është thyër dhe falë këtyre vajzave që kanë qëndruar, se jo gjithkush mund ta përballoj, por sioni është mbesonin më të vërtetë është i ndjeshëm, është për ditë. Kur je kundërrim është kushtet. Është për ditë. Dhe ndërkohë që ti ke presionin jashtë, ke edhe atë presionin me veten tënde dhe personin. Dilemën që prit, po a ja vlen? Okej, unë e bëj për hir të Zotit, po njeriu është i dobët, çdo njëri nga ne është i ndjeshëm. Të ndohemi, kemi ca gjëra të çmuara, kemi ca prioritete të tjera, në gjithsesi. Kur jeta jonë, ëndrat tona fillojnë edhe nuk plotësohen për shkak të një gjëje fillim dhe vëmë në dilem gjithçka që kemi kërkuar. Pastaj ne edhe frustrohemi, ëh. Frustrohemi patyshim. Edhe nganjëherë ja vlen të ngrejmë pikpyetje që ne flasim gjithmonë për bullizimin. Kjo është një nga ato aspekte ku ja vlen të ngrihet dhe të shikohet bullizimi edhe në të drejtime. Unë vëre, për shumbull, edhe në shkrime, edhe në diskutime televizive, gjithmonë lokalizohet diskutimi, po vajzës tënde do t'ja vësh shamin, është shumë pa sens pyetja për mendimin tim, dhe të... Vajza jo të zgjedh vetë, pikërisht, të mbaj shamin ose jo. Vajza ime ka një vlerë, ose ka një
plus më shumë, po themi, sepse është rritur në një familje ku kultura fetare e ka parë si jo një gjë të frikshme dhe uha çuditshme. Unë kur kam filluar të falem, patjetër ortodokse. Unë kur kam filluar të falem, falesha fshehur në dhomën time, se më pitet turp më shikonin prindërit çfarë mendonin. Ti ke nisur vetë me dëshirën tënde. Dhe për mua, ajo ngacmimi i parë ka qenë televizioni. Pata parë një film, Mesazhi Islam, është një produksion e Hollywoodit jashtë zakonit që më tregon për historikun se si ka filluar. Dhe zgjodhe që të bësh këtë. Dhe mua më ka bërë, të them të drejtën, do ta them se ka më shumë zemër, më ka bërë shumë përshtypje në fund të filmit, që jep të ato besimtarë duke u falur dhe në vendi të ndryshme të botës, ndërkohë që dëgjohej ezania e thirrja për faljen, dhe më ka bërë përshtypje, më ka ngrit një pikë pyetje, këto njerëz që vijnë ballin në tokë, për çfarë bëjnë, çfarë është kjo? Thjesht kanë filluar të lexojnë. Dhe më mbushë shpirtërisht. Ka që është e gjitha. Duhet të bëj një pyetje në lidhje me të gjithë këtë luftë apo këtë përpjekje dhe këtë mision tundin personal. Si jemi në këto momente? Jemi shumë mirë nga çka. Duhet të paktën për shkollat, për institucionet. Ju e nisët me kandidaturën për të rinjtë vitin në 2016-ën. Të them të drejtën, ajo kandidaturë mua më ka marrë goxha kohë për të bërë aplikimin, sepse më duhej të përktheja punën time që unë kisha bërë me shumë gra dhe vajza të besimit musliman. Më duhet ta përktheja në shenja konvencionale të shoqërisë civile dhe nuk është e thjeshtë. Kur ne flasim për woman empowerment, për fuqizimin e grave, po në fakt këtë boj unë të gjithë kohës me gratë dhe vajzat besimtare, po thjesht ju shpjegoj që të shiko, kjo ideologjia jote, kjo besimi jote që ti e merë a priori për të vërtet, është shumë rëndësishme ta kuptojnë drejt, larg ekstremizmave, sepse në fe nuk ka dhunë dhe kjo do të kuptuar nga gjithë. Dhe përderi sa Zoti e kalon njerëzit lirë, as kushtetër nuk mund t'i imponoj për asgjë. Dhe 7000 vota. Të fundit. 7000 vota ishin tregu për mua i mrekullueshëm. Që ishin rrugën e durr dhe po bëjë diçka që kishte kaq shumë ndjenjë brenda asaj kauze, sepse mbi të gjitha ishte edhe një kauzë jo politike, pa flamuj, po sikur secila grua dhe vajzë mbuluar thoshte po për këtë gjë. Dhe ajo ndodhi. Numri vajzave të cilat mbajnë shami. Flas për vendin ton, po dhe në botë kam idenë që nuk është shumë i madh, atyre të arsimuara. Të mirë arsimuara, flas, sepse gjithmonë dua di tani në vendin ton, është shoqëria që a bën vështirë apo është familja që nuk do që këto vajza në farë mënyrë të unë mendoj që kjo lloj pyetje do është e superuar, që do të thotë ndoshta mund të gjej vend për ato vajza që e kanë në dilemë me veten, a ja vlen ta e dhapin apo jo, a e bëj dot, a e mbaj dot peshën depresionin apo jo, por në djenin time dhe në evidencat e mija, shumica e vajzave të cilat janë mbuluara, janë vajza shumë kërkuese, që e duan shumë. Që është në kështu të si puna jonte? Kam, ndoshta unë nuk jam modeli më i mirë. Jo, ndoshta, po e them, nuk jam unë ajo më e mira, ka gra dhe vajza me shumë pasion për jetën aty. Okej, unë kam i pasur një fat shumë të madh, dhe fjala fat ndoshta s'është e dhura. Fjala fat lidhet me supersticiozitetin dhe supersticiozitetin është diçka që vetëm bën dëm, nuk bën mirë. Kam pasur, po themi, një bekim shumë të madh, që unë kam pasur një suport jashtëzakonshëm nga familja ime dhe kjo më ka bërë shumë të rezistoj dhe ta kërkoj atë, sepse kam parë që në fund të rrugës ka dritë dhe kam thënë, okay, nëse unë mund ta shikoj, atëherë hajde tu vizualizoj të tjerëve, se nëse unë sot jam prind, unë e gjykoj që për mua është e pafalshme që të njëjtin rrugtim vështirësisht që kam pasur unë ta ketë dhe fëmia ime nesër. Po se çka kam bërë deri te pikë. Kjo është misioni se cilin ne. Fakt keq më duhet ta mbyll sepse sot na rishkitin pak oraret e transmetimit, por unë do të bëj një ftesë sot ty së bashku me tre ose katër vajza të tjera, të cilat i përkasin të njëjtin. Nëse mundem do ta them edhe një fjalë. Patjetër. Ari mesazhi Butterfly që ne kishim shkruar aty, dua ta them sepse më ka inspiruar jashtëzakonisht shumë. Madje po shikoj për ta ngritur në një linjë fashioni, po jo kur them fashion unë nuk kam për qëllim thjesht. Paske lidhen me mua. Paske lidhen me sa. Thjesht idenë e fashionit se si ne e përdorim në kontekstin e sotshëm. You are a butterfly, është lidhur me teorinë e kaosit dhe po të lexojmë në fizikën kuantike, paradoksalisht me emrin chaos theory, është një teori e cila mua më bën më mbush kur e lexoj, sepse thotë që ti mund të bësh të gjitha shkaqet për të realizuar diçka dhe në fund, nëse besimtar themi do bota që Zoti ka shkruar. Kështu që impakti na marr, impakti na e bën. Kështu që kjo mua më frymëzon që unë do bëj atë që unë besoj si vlerë të çmuar. Pastaj ja lem dor Zotit. E lirë, unë ty do të ftoj bashkë me Savetën, me stiliste nuk do ishte keq se un kam shumë dëshirë të diçka më tepër mbi këtë. Unë nuk dua të bëj stiliste, mua më pëlqen ti do të delegoj shoqen. Ti delegoj ke ata që kanë investuar për stilistë le ta bëjmë. Të bëjmë një dorë vizionin. Vajza është mençura të cilat japin mesazhin ndryshe.
tjetër, më shumë kënaqësi. Faleminderit. Shkemi ne si publicitar, rikthehemi pas pak, mos u largoni me pjesën e katërt dhe të fundit do të flasim sërish për Coriolanus, një super shfaqje në teatrin kombëtar.